Mobileri Drenica, gjithçka që ju duhet për shtëpinë tuaj. A dëshironi që shtëpia juaj të duket të bukur, moderne dhe e kuruar në çdo detaj të saj? E jani në Mobileri Drenica. Prej më shumë se 13 vitesh na gjeni në New Shopping në Suedi. Mobilje, ndriçues dhe gjithçka tjetër që duhet për shtëpinë tuaj, me një stil unik e të veçantë. Mobilje që vijnë nga e gjithë Europa, e madje edhe nga India e largët. Mobileri Drenica, shtëpia juaj e rehatis. Mirë se të vini. Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në New Shopping, një qytet në Suedi, jemi këtu me një nga biznesmenet më të njohur të këtij qyteti, biznesmen shqiptar i cili ka ardhur nga Kosova, prej shumë vitesh ushtron aktivitetin e tij në një mobileri, Mobileri Drenica, jemi pikërisht me zotin Syl Shala. Zë Shala, faleminderit që pranuat të jepni këtë intervistë dhe ju uroj shumë suksese për këtë biznes që prej 13 vitesh më sa duket ka rezultuar i suksesshëm. Po faleminderit ju si keni ardhur. Që 13 vite ne kemi këtë biznes, mirë shkon, jemi punojmë së bashku familja, jemi 4 vëllezër, punojmë të gjithë së bashku këtu. Pash që këtu keni edhe një komodin të ardhur nga India, i referohem një bisede para prake. Por ne kemi të gjitha mobilet, por aja komodina është pej Indije, është dronë, na porositëm edhe prej Indije vinë shumë gjerat në ndryshme, janë të mira. Po në përgjithsi, mobilet janë prej Evrope. Sa vështirë është konkurenca në Suedi, duke qenë se ju vini nga një shtet tjetër, apo jeni ndjerë i barabart mes të barabartve në Suedi, suedezve? Po normal është vështirë, kur të fillojsh një biznes në shtet tjetër, por me puna e rritë gjithëse. Kur të punojsh e rritë gjithë gjithë. Si kanë qenë fillimet tua, si keni mbritur dhe ardhur në Suedi? Po në fillim edhe ne kemë ardhë si kur të gjithë tjertë. Se azilanta, kemi kërku azil të, pasa ne kemë fitu drejtën e asilit, edhe kemë fillu me punu, fillimisht këmë punu, kjo ka qenë mobileri edhe ma herët, në basë një kohë e kemë po marveshjen e kemë bleket mobilerin, që 13 vite. Atër, aktivitetin tua ju e keni vetëm në New Shopping, apo në dhe në qytetet të tjera, pra e keni të shtrirë si biznes edhe në qytetet të tjera të Suedis, apo synoni të zgjeroni aktivitetin? Për momentin jem vetëm New Shopping, të shofëm si shkojnë punët, qovë se shkon puna mi, mendojme dhe me rritë dhe ma shumë, me zgjano edhe në qytetet tjera, po të shufëm. Mobileri Drenica, e konsideroni si një sukses të uajnë? Pas se dit është vesej që i po, emni është, pas se na jem për i Drenice, so, jena me jervesh me regjistru Drenica. Por, Mirë ka shku deri sot, edhe emni sështë edhe atë që më rëndësi të suedest emni së qëpë ishë, më rëndësi është pritja, se që shë pretë mishterit, pra na kena rritë me pritjen që e bojmë të edhe kemë posë sukses deri sot. Si funksionon puna në biznesin tuaj? I prodhon një vetë mobilerit, apo keni kontraktuar me kompani tjera dhe me pas bëhet edhe shqitja e tyre në tregun suedez? Na vetëm i shqesëm, i bojmë përësit, nuk i prodhojmë vetë mobilet, i blejmë për i shtetë ndryshme. Ka prodhimet Suedis, Danimarkës, Finlandës, Lituanis, Polonis, prej Indije, të më thonë shtetet ndryshme. Suedezët, cilën stil ose model të mobilerive preferojnë, ato klasikun, elegant, apo tradicional? Suedezët i preferojnë ma shumë tradicional, dojnë me konë kvaliteti me konë të hujtë, ma shumë i pëlqinë me konë më dukë
të bukra. E keni fjalën për shqiptarët? Shqiptarët, po edhe të tjerët, prej vendeve të tjera, prej Afrike, prej Sirie, po në përgjithësi të hujt kanë dëshirë më dukë më të bukra, për së edes të edojnë kvalitetin. Sigurisht, cilësia ka shumë rëndësi dhe unë juroj shumë suksese në aktivitetin tuaj, në biznesin tuaj familjar që ju keni, por pres dhe urime tuaj për televizionin e ri që sa po është hapur, i pari televizion shqiptar në Suedi. Faleminderit edhe për juve, si keni gjetë ku më orë këtu një shopping, se Suedi është shtet i madh, edhe rrugë gjatë më orë prej atij qytetit ku ju e keni hapur për televizionin, ju uroj suksese, shpresoj që do të shihem më shpesh.